Na vjen keq, por astrologët thonë se kjo është shenja më tradhtare e horoskopit. Disa shenja janë të prirura të tradhtojnë krahasuar me disa të tjera. Çdo shenjë ka një energji të ndryshme që e bën atë më pak apo më shumë të prirur ndaj tradhtisë. Dhe shenja më jo besnike e horoskopit është Peshqit. Personat e lindur në këtë shenjë janë në ndikimin e shtysave emocionale shumë të thella, janë romantik dhe ëndërrues. Nëse janë vërtet të dashuruar me partnerin që ka në krah, nuk tradhtojnë. Nëse nuk janë shumë të lidhur me partnerin me të cilin shoqërohen, mund të kenë më shumë se një marrëdhënie njëkohësisht, pa u zbuluar pasi janë pak gënjeshtar nga natyra. Ndjekin impulset dhe duan të qëndrojnë me njerëz që kanë të njëjtin këndvështrim për gjërat. Pra këta njerëz janë jo besnik, por vetëm nëse nuk janë totalisht të dashuruar me partnerin.